Ka pasur një lajm ditën e sotme ku është thënë që Banka Tregtare Kombëtare, BKT, ka rënë pre e është thyer siguria e saj, ku disa karta të klientëve që merrnin kishin llogari atje janë klonuar dhe u janë vjedhur paratë. Këtë gjë e ka thënë kryetari i partisë Shpresa Demokrate Shqiptare, Pëllumb Pilinçi, e ka thënë disa herë, madje edhe pardje bëri thirrje dhe tha: "Ndërpritni marrëdhëniet me bankat, se s'janë banka, janë hajdut." Dhe praktikisht ato janë hajdute, s'janë banka. Janë hajdut, zotri. Edhe i vjedhin vetë punonjësit e bankës, ua vjedhin parat. Nuk janë këto klonime, këto terma që na nxjerrin kështu. Ua vjedh banka, shqip, troç. Kjo gjë u tha dhe për Raiffeisen para pak kohësh, kjo gjë del tani për BKT-n, edhe për ato bankat e tjera, filialet greke të bankës Pireut apo të që është ajo, një 3-4 banka aty që, Tirana Banka, ku të që janë. Zotëri, si janë banka ato? Ato janë. Ti mendon që i bëjnë vetë ata dhe? As bëhet fjalë fare, nuk e merr dot njeri sekretin e bankës. Shko merre ti, dakord. Shko, klono. Klonoje ti, dakord. Po nuk ka frikë banka që mund ta hetohet dhe të rezultojë që e ka vjedhur vetë? Ja, e thanë, e gjetën justifikimin, janë klonuar, thanë. Sa të sigurt janë paratë e shqiptarëve në këto banka? Fare. Zero. E çfarë duhet bërë, avokat? Çfarë duhet bërë? Merrni paratë, futini në xhep. Ti mbajmë, ti kthemi kohës para 100 vjetëve, ti mbajmë. Se di, ju e dini. Ju e dini. Ju vepruat dhe me siguri matematike për piramidat. U thanë, "Nuk kini meraku," tha Sali Berisha, "se janë të garantuara parat e shqiptarëve." Meri, shko meri. Se parat e shqiptarëve të piramidave, di ku janë apo jo? A e dini ku janë? Shkoni kërkojni, se i keni në për tunele. Ja, ka që thjeshtë. Ka pasur një takim të Agron Shehajt me ambasadën amerikane. A besoni që Agron Shehaj mund të jetë një personazh që mund ta marrë dhe ta udhëheqë Shqipërinë nëse bie Edi Rama? Shiko, nga që kam dëgjuar, nga deklarata që ka bërë, ai të ngjall besim. Po edhe mendoj që 100 herë më i mirë nga Edi Rama është. Megjithatë, kjo varet nga mbështetja që do t'i japin ata, se tani s'ka budalla që nuk e di që pushtetin në Shqipëri e vendosin të huajt, evropianët dhe amerikanët. Po sa i përket Adriatik Lapajt, i cili po proteston para kryeministrit? Djali Sorosit. Keni djali Sorosit. Keni ndonjë të dhënë informacion? Jo, ai kur dolëm ne që protestonin para kryeministrisë, ai erdhi na hoqi mikrofonin bashkë me ata një 3-4 që ka aty rreth rrotull, që është një qiraze, ku dim një 2-3 tjerë. Ne ishim disa aktivist, midis shumë të tjerëve, ishte edhe aktivistja e nderuar Ira Kurti, erdhi, mori mikrofonin dhe na largoi. Na shkeli, na e hoqi të drejtën e protestës. Lemo është i blera i më zotëri. Ore, ku e gjeti Edi Rama Adriatik Lapaj që e ftoi dhe bëri gjasme debat me të të zonë e lirë? Që janë këto? Se ishte i stisur, thua ti? Jo, ua, po pse kishte fjetur me Lapaj në Edi Rama që e thiri dhe ftoi aty? E ftoi Arian Çani atë. Arian Çani? Po, Arian Çani që po të shiko, Arian Çani të ketë kujdes në çdo bisedë që bën në kanalin e tij, në emisionin e tij, merr në mbrojtje interesat greke. Zotëri, kej kujdes se greku kërkon Vorio Epirin. Kej kujdes dhe mos i mbështet ato veprimet të tyre, se do pendohesh nesër pas nesër. Se çfarë diskutohet brenda kulisave ku takohen ata, ne nuk e dim, se ata nuk janë transparent në bisedat e tyre. Ajo që di unë është që Amerika deri më sot ka një 13 vjet që na ka lënë një Neo Enver Hoxha në krye të shtetit, në krye të pushtetit, një neo diktator, të cilin po e përkëdhel, të cilin po e mbështet, të cilin po e mban në pushtet, të cilin e kanë rritur, e kanë ushqyer dhe e kanë bërë ata kaq sa që bë, sepse pa Amerikën ai nuk bënte dot xhap fare. Evropën e kemi të pa diskutuar që është armike jona. Evropa është një mashtrim publik që është bërë qytetarëve shqiptar. Kështu që askush të mos shpresoj se Evropa do bëj do flasi dhe do veproj në interesat shqiptarëve. Jo. Evropa do me çdo kusht qetësinë në Shqipëri, pavarësisht se Shqipëria u boshatis, pavarësisht se shqiptarët po vidhen dhe po vriten ditë për ditë, sepse tani ka lëshuar bandat dhe e krimit dhe grupet e organizuara kriminale në krye të grupit kryesor është vetë Edi Rama dhe Evropa rri se i. Tani ambasada amerikane përse i bën këto, na thotë që jemi këtu, ça do bëni zotërinj amerikan? Na e thoni, na e thuaj zonja e ngarkuar me punë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Tiranë, na thuaj ça po bëni me këtë Edi Ramën ju? Se ne po na pëlcet shpirti ditë për ditë, ju talleni ju apo tallet ai me ne? Na e thoni, dilni hapur. Besoni që Amerika mund ta godasë Edi Ramën, avokat? Amerika mund ta zhduk nga faqja e dheut, jo mund ta godasë, por nuk do. Po pse nuk do? Sepse u shërben interesave amerikane që populli të rri urt. Ju mendoni që Këtë do Amerika, nuk do, nuk i, ore, nuk i prishet puna Amerikës se vuajmë apo s'vuajmë neve. Fare, hiç se ka as do ta di. Amerika do vetëm qetësi këtu të mos ke dhimbje koke në Ballkan. Rama ja siguron këtë të mos ketë dhimbje koke? Si se shikoni, 100%, ke parë të lëvizë ndonjë gjë në Shqipëri? Ke parë të ngrihet njeri të kundër qeverisë? Jo, asnjeri. E ka siguruar Amerika qetësinë, ajo i duhet. Nuk do të di Amerika se ç'heqim neve dhe ç'kemi ne në kurriz. Fare, hiç. Ja po unë po ja u them, pa edhe të më thonë nuk e du Amerikën. Jo, jo, e du Amerikën dhe kam dashur Amerikën, po Amerika nuk po më dashka mua. Shqip. Avokat, disa media kanë raportuar se Edi Rama do të shkojë në fund të janarit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, madje një gazetare e kronikës ka raportuar që ai do shkojë me avokat pasi do merret në pyetje si person në dijeni. Nuk e di, zyrtarisht nuk është thënë gjë. Zyrtarisht, unë e dëgjova e pash atë lajmin që dha ajo gazetarja, në mos gaboj te Ora News, foli, unë e njoh, është një gazetare me reputacion, nuk është ndonjë gazetare e radhës, dhe natyrisht që besoj që ajo ka informacion të saktë për atë që ka thënë dhe që ka deklaruar. Megjithatë, Amerika është zotëri i zë punë dal nga dal. Në një kohë që ne po i del zjarri Shqipërisë. Nuk mjafton ai vjedhja, grabitja dhe boshatisja e popullit, por e shqiptarëve, por po mbytemi. Këta lumenj janë që kanë qenë historikisht në Shqipëri. Dhe u disiplinuan dhe u rregulluan dhe u sistemuan gjatë 45 vjetëve të diktaturës së Enver Hoxhës. Ku janë hidrovorët? Ku janë paratë e shqiptarëve për hidrovorët? Nuk i shikon Amerika këta, se prandaj jam i irrituar dhe po flas kështu me amerikanët. Ore nuk i shikoni ju të ambasadës amerikane grabitjet që po bën ky? Nuk i shikoni që ky ka marrë tëra lekët i ka futur në xhep bashkë me Belindën? Dhe ju thoni jo do t'i heqim mandatet, jo s'do t'i heqim mandatin. Ju lutem, është ngritur qeveria teknike me në krye zotin Pëllumb Pilinçi. Silleni në pushtet një orën parë, sepse Shqipëria po boshatiset. Ne e dim që keni probleme me Kinën, Rusinë dhe tjera tjera. Po është Kina që e mban këtë në pushtet në Shqipëri. Avokat, po Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk është se veprojnë ngadalë dhe rasti më i fundit që vërtetuan që ata janë shumë të shpejtë në reagimin e tyre ishte rasti i Madurës, të cilët shkuan e morën e kapën e çuan. Për Maduron me të vërtetë u treguan të shpejtë ata se e kishin mundturi. E kupton pse nxituan me Maduron, ndërsa me këtë Maduron tonë s'u prishet puna, thash, ka qetësi këtu. Prandaj nuk lëvizin ata. Kaq e thjeshtë është. Dhe bëre shumë mirë që ma solle Maduron në bisedë, sepse Maduron e kanë tamam në Turin, në bri. Dhe që te Maduro ata kanë investuar te në Venezuelë, dihet që kanë investuar, mirë them, miliarda dollar, jo miliona. Dhe Maduro deshi të çonte Kinën dhe Rusinë atje te Turit. Jo mo zotëri, ka të drejtë Amerika plotësisht aty. Ka të drejtë dhe me Groenlandën, po ja mbajti Evropës shkoi ta mbrojë Groenlandën, sepse po lehen si qentë në zinxhir, qoftë Gjermania, qoftë Franca, qoftë Anglia. Dhe të shkojnë ta mbrojnë Groenlandën. Ua ka lënë baba Groenlandën atyre, na djalli se mos vjen ati, ai e ka Groenlandën në kufi, këta thonë është jona, thonë. Jo zotëri, Amerika të vejë ta marrë që ç'ke me atë punë bile se vonuar. Por ndërkohë të vitë shikoj këtu se ç'po bëhet me këtë badurën tonë këtu. Ç'po bëhet këtu? Jemi zotëri amerikan, zonja ambasadore, po të drejtohem personalisht me avokat Zaci Islami, më njohën personeli ju që ke atje. Edhe ju më kini parë, dhe e di që më ndiqni, e di që do t'jua përkthejnë këto që ju them unë. Lëvizni sa më shpejt me çështjen shqiptare, sepse nesër do jetë shumë vonë, kaq di unë t'ju them. Shikoj se si gëlojnë, se si lëvrijnë, se si punojnë spiunazhi, spiunazhet e huaja me në krye patronazhistët tanë këtu rreth e rrotull. Duhet të dini që ne po rrezikohemi. Edhe unë që flas kështu tani me ju, edhe ju drejtohem juve, pa diskutim ta dini që jam i rrezikuar, qoftë unë, qoftë njerëzit e mi. Zoti Islami besoni që 2026 do ketë ndryshime të mëdha në Shqipëri, pasur parasysh që Rama në të gjitha anët po themi ka një farë rrethimi, po ta përdorim kështu pasi njerëzit e tij më të afërt po goditen. Jo, Rama qenka shumë i siguruar. Pse më avokat njerëzit e tij janë goditur, Veliaj, Balluku. S'i prishet puna për njerëzit e tij atij, atij i prishet punë për veten e tij dhe për vëllanë e tij, për familjen e tij. Zotri është i sigurt sepse ka kush e mbron, ne nuk jemi qorrat mos e shikojmë. Kush po e mbron më avokat? Kina, Moska, Beogradi, kush ta mbrojë më? Këta ka rreth e rrotull, këta e mbajnë. Se po mos jenë këta i do kishte ikur brenda 24 orësh. I bi që Kina është më e fortë se Amerika pastaj. Në Shqipëri po. Në Shqipëri po. Në Shqipëri Kina dhe Moska urdhërojnë. Ata planet e atyre po zbatojnë. Ndaj u bëj thirrje Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ambasadores amerikane të ngarkuarës me punë. Sepse po gëlojnë, po lëvrijnë dhe po komandojnë ata kinezët dhe rusët. Ka pasur raportime që dhe këtë raportim ose këtë lajm e ka thënë avokat Spartak Ngjela që Amerika ka hequr dorë nga marrja e Sazanit nga Edi Rama dhe si konkretisht dhëndri i Donald Trump. Këtë në mos gaboj e thanë dhe është dhe një vendim i presidentit amerikan që të largohen nga Sazani dhe nga Serbia ata njerëzit e familjes tij, dhëndër kush ishte nga ata. Këtë s'e tha për herë të parë ky Ngjela, është thënë publikisht. Çfarë do thotë kjo? Është pezulluar për një vit. Tani është pezulluar për një vit dhe do hapet prapë kjo tema, po se çka ndodhur, se ç'do ndodhë nuk e di. Një gjë e di mirë unë, që ne Sazanin nuk e lëshojmë. Edhe unë që po vete 80 vjeç, që do vete ta jap jetën atje në Sazan. Ta dinë amerikanët. Sazani është tokë shqiptare, është truall shqiptar dhe do mbetet tokë shqiptare, ose do lahet me gjak. Jepet për investim, avokat? Nuk kemi nevojë të na investojnë ata aty, po duan të investojnë dhe të vijnë të investojnë atje ku kemi ne nevojë. Jo atje ku kanë ata interesa dhe fitime. Të investojnë zotëri në industri shqiptare që shkatërroi Enver Hoxha. Ky Sali Berisha, më fal. Të investojnë të ringrën azotikun, të ringrën superfosfatin e Laç, të ringrën atë uzinën industrinë mekanike, të ringrën uzinën e telave në Shkodër, këto që i shkatërruar dhe i vodhën, këta banditët e Saliut edhe të Ramiz Alisë. Aty kemi nevojë ne të investojnë. Jo të investojnë aty ku kanë interes vetëm ata. Të investojnë që mos ikin shqiptarët, të investojnë dhe të ulen këmbëkryq dhe të shikojnë legjislacionin të qërohet të zhduket ligji 7501, ligji vëllavrasës i shqiptarëve. Këtë të shikoni ju zonja Nancy. Këtë ligjin 7501 se po na vrasën, po vrasim njëri tjetrin. Zoti Islami, a besoni që edhe me goditjen e Ramës do goditen dhe oligarkët? Ata do venë paketo pastaj, janë bashkë. As bëhet fjalë fare se Rama ato para që ka marrë nga arka, atyre u ka dhënë, pavarësisht se ata i kanë dhënë pjesën më të madhe prapë këtij ia kanë dhënë në xhep. Por pikërisht ata janë fajtorët kryesorë. Fajtori kryesor dhe hajduti kryesor i djersës së shqiptarëve që mban karburantin më të lartë në Evropë dhe në. Më të shtrenjtë se sa në Kosovë dhe në Maqedoni dhe në Mal të Zi. Ja e Kastrati është hajduti kryesor, bashkë me Edi Ramën. Këta janë hajdutët. Këta shikoni ju, zonja Nancy. Këta shikoni, shikoni çmimin e naftës, mos shikoni gjë tjetër. Në një kohë që jemi prodhues nafte, në një kohë që ka 20 vjet që i ikën nafta shqiptare dhe nuk e dim ku vete, nuk e dim ku janë parat, pse s'merren parat. Këto shikoni zonjë. Lereni se Maduron e di unë që e keni të garantuar atje, po merruni me Maduron tonë që po na grin për ditë. Avokat, ka pasur përmbytje ditët e fundit dhe Shqipëria, Durrësi, Vlora, disa qytete kanë qenë në ujë. Të ta them troç fare, është makabre kjo që them. Po i ka gjetur shumë mirë, se janë të tëra zonat që kanë votuar dhe mbajnë në këmbë Edi Ramën dhe Partinë Komuniste në Shqipëri. Që janë Fier, Vlorë, Lushnjë, Berat, Durrës, e gjithë zona fushore e Shqipërisë. Ata janë votojnë për Edi Ramën edhe mirë i gjënë. Është makabre kjo që them, më vjen keq sepse po bën dëme të jashtëzakonshme dhe prapë mbi kurrizin ton do bien, por ama ata t'i thresin mendjes dhe me që e kanë votuar këtë përbindëshin, t'i thonë: "Hajde këtu or ti zotri, se ti kemi dhënë votën, mor qen mbi qeni, të kemi dhënë votën, hajde këtu na dil zot, pse ku janë lekët tona, pse s'punojnë hidrovoret, ku janë, ça po bëhet me Shqipërinë?" Këtë të shikoj zonja Nancy e ambasadës amerikane, këto të shikoj, këto gjëra. Gonzato, qa është ai dhe del aty e thot, bën parada i me LGBT-t në Shqipëri. E kuptoni se duan të bëjnë, ne duan po na zhdukin. Prandaj e ngre zërin unë, prandaj kërkojnë ndihmën urgjente të Amerikës, sepse duan të na çkombëtarizojnë, të na boshatesin, të na zhdukin, të vrasin familje, të vrasin fëmijë, të vrasin gjithçka.